Jo, unë mendoj që drafti që t'u qarkullu në publik, nëse kjo është i vërteti, se duhet me dalë institucionet, edhe me na thonë, madje, unë përquditëm pak, Libran, një gja, sigur në t'isha opozit. Unë sigur t'isha opozit, më t'i që draft kësha dalë edhe kësha prezentu para qytetarë. Veq jo ka njëpe po. Veq jo ka njëpe po. E di. I ka një njëpe. Nuk i di. Se ka një njëpe. Se ka një njëpe. Se ka një njëpe. Nuk ka zopë për tyne, e para, e dyta. Pozita nuk del me e kundërshtu një draft tillë, sepse është para prise o stacionin Kosovë. E dyta, e dhe treta. Në parimet të për... Po së shme që është e opozitës? Në parimet të përgjithshme. O Zerexha, ju e në pushtet. Jo, Dibra, në parimet të përgjithshme. Jo, në parimet të përgjithshme ka kundërshtu. Unë mendoj që asociacioni me kompetenca ekzekutive në Kosovë, qoftë edhe si draft që është tash, edhe në tarë me cila, do më thonë, edhe mundet me u lëviz, ose mundet edhe më smu pranu, e ku zotri Kurti po e mbon një tesë në këtë formë, që shpe e shëhon, në formën strikte, po thëtë, unë, Rëmal, unë, me që thëtë, jo, e kreva, unë, po thëtë unë, e pranoj marveshin bazike në përgjësi dhe planin e sekuencimet. Edhe ka pranu statutin e asociacionin, e asociacionin qështje e hapur. Jo, nuk është e hapur. Jo, jo, veç pak. O qështje e hapur. O qështje e hapur. E hapur është të cia Kosovës si mas marveshës të urit. Me preambull. Po, po t'lutna, që i ka nëshkru ose pranu Albin Kurti. Hajde, kalzovan që shko ka hapur. Preambulla e marveshës në urit, t'lutna shumë, në preambull është të cia Kosovës është e hapur. Qysh është edhe këtu me 2.44. Sa prat pun. Mirë po veç kurte nërmal. Se është disa gjona që jenë faktike që nuk ka nevoj më diskutu, për shambull Republika Srpska. Ose këm kryu brejonet me ty, këm kryu se këm kryu me opinion. Sepse kjo përseritet që 10 vjetë, a vetë vendosja është munu me shqit që qdo lëj, se ta është problemës që pikopët, këm thonë gjithë, problemës që drejtë që i vetë i hamë. Republika Srpska, zëtëni, është e kjesën të ramë njërat, mirë po, pse nuk ka qenë kur, edhe së është asme statutin Albin Kurtit, Republika Srpska, sepse, qërë është ka ko... Me që draftin që pa qarkullon, edhe me statutin që pja pëthu Albin Kurtit, nuk është Republika Srpska. Nuk është Republika Srpska. Êshtë të dëmshëm, për nuk është Republika Srpska.